Në fakt, përpara se të ftoj zonjën e nderuar, zonjën Vicky Hartzler, e cila nga viti 2011 deri në vitin 2023 ka qenë anëtare e Kongresit Amerikan me një kontribut shumë të vyer, më lejoni të them dy fjalë si një prezantim për të gjithë ju që ndoshta nuk e njihni nga afër dhe nuk dini shumë gjëra për të. Zonja Vicky Hartzler, gjatë kohës ose gjatë viteve që ishte në Kongres dhe ka shërbyer atje, ka qenë pjesë e komiteteve të shërbimeve të armatosura dhe bujqësore të dhomës së përfaqësuesve në SHBA. Në këtë komitet ajo ka shërbyer si kryetare e nën komitetit të mbikëqyrjes së hetimeve, një anëtare renditur e nën komitetit taktik të forcave ajrore dhe toksore dhe anëtare e nën komitetit të forcave të fuqisë detare dhe projektimit. Sigurisht gjatë 12 viteve të shërbimit të saj në Kongresin Amerikan, ajo është nderuar dhe me shumë çmime, le të themi, për shkak të kontributit të saj të vyer, si medalja e shërbimit publik të shquar të ushtrisë, çmimi i shërbimit të jashtëzakonshëm për bujqësinë nga Byroja e Bujqësisë në Misuri, çmimi blu i vërtet nga Këshilli i Kërkimeve Familjare, çmimi Miku i Familjes nga Besimi dhe Koalicioni i Lirisë, çmimi Coburn Statement nga Aleanca për Politikat e Familjes dhe çmimi Guardian of Life Liberty nga Concerned Women for America. Zonja Vicky, ju ftoj të mbani fjalën tuaj. Faleminderit. Si jeni, mirë? Mirë. It's a privilege for my husband and I to be here joining our hearts and our voices. Është privilegj. Është privilegj për mua dhe bashkëshortin tim që të jemi këtu bashkë me ju, të bashkojmë zemrat tona në këtë kauzë. Our devotion with you in the noble and critical mission to protect and defend the family. Përkushtimi ynë është bashkë me ju për të mbrojtur familjen. Families are the foundation of society. Familja është themeli i shoqërisë. The glue cementing generations. Është lidhja, gjithçi që lidh bashk shoqërinë. The hope of tomorrow. Shpresa për të nesërmen. If families crumble, society crumbles. Në qoftë se familja shkërmoqet, shoqëritë shkërmoqen. That is why we must do everything in our power to ensure they succeed now and in years to come. Prandaj ne duhet të bëjmë çdo gjë në fuqinë tonë që të sigurohemi që familja do të qëndrojë tani dhe në vitet që vijnë. It was my highest honor to serve as a member of the United States Congress for 12 years. Ka qenë nderi më i madh i jetës time që të shërbeja si anëtare e Kongresit Amerikan për 12 vjet. During that time, I had the privilege of representing over 750 citizens from my state of Missouri. Në atë kohë, unë kam pasur privilegjin për të përfaqësuar me qindra qytetarë të shtetit tim. And representing the United States of America when meeting with leaders around the world as part of congressional delegations. Dhe kam qenë e nderuar që të përfaqësoja shtetin tim, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në pjesë të ndryshme të botës, në shtete të ndryshme. While I didn't get to visit Albania during that time, I'm glad to be here today to stand with you in support of the family. Ndërsa s'kisha mundësi të vizitoja Shqipërinë gjatë asaj kohe, jam e lumtur shumë që kam mundësi sot të qëndroj këtu dhe të jem bashkë me ju. And to assure you, America appreciates and supports Albania. Dhe dua t'ju siguroj që Amerika e vlerëson dhe e mbështet Shqipërinë. We support the Albanian people. Ne I mbështesim shqiptarët. We are inspired by your story and the bravery, Ne jemi të inspiruar nga historia juaj dhe nga guximi juaj, courage, nga kurajoja and vision you displayed dhe nga vizioni që ju shpërfaqni. when just a few decades ago you threw off the tyranny of the past Vetëm disa dekada më parë ju e hodhët tiraninë e të kaluarës and set a new course of freedom, dhe hapët një rrugë të re të lirisë, democracy, demokracisë and hope for yourselves, dhe shpresë për veten tuaj, your posterity, për njerëzit tuaj and your nation. dhe kombin tuaj. As Albanians and as Americans, Si shqiptar dhe si amerikan, we share common values and goals that unite us. ne kemi vlera dhe qëllime që na bashkojnë.
We all want security, prosperity, and opportunity. Ne të gjithë duam siguri, begati dhe të ardhme. And to secure these blessings as a nation, we assess the threats. Dhe për t'i siguruar këto bekime si kombe, ne I adresojmë kërcënimet. Protect the vulnerable. Ne mbrojmë ata që janë vulnerabël And fight for what is right. dhe luftojmë për atë që është e drejtë. A large percentage of my time in Congress Një pjesë e madhe e kohës time në Kongres was focused on national security as a member of the House Armed Services Committee. është fokusuar në sigurinë kombëtare si anëtare e Komitetit të Sigurisë. We regularly analyzed the threats we were facing to our safety and our way of life. Ne analizonim shpesh kërcënimet që I vinin jetëve tona nga anë të ndryshme. We took steps to deter aggression, Ne merrim hapa për ta mbrapsur agresionin. and when needed, took action to protect our citizens. Edhe ne kishim nevojë që të merrnim veprime konkrete për të mbrojtur qytetarët tanë. There were and there are many security threats facing America and our allies. Ka riskje serioze që kërcënojnë Amerikën dhe aleatët tanë. Wars rage around the world. Lufta vrumbullon rreth botës. Tyrants and terrorism abound. Tiran edhe terrorist, Enemies of freedom devise schemes to gain power. armiq të lirisë bëjnë skema për të marrë pushtetin dhe fuqinë. It is imperative that all freedom-loving people around the world take these threats seriously. Është imperative që të gjithë njerëzit që duan lirinë t'i marrin këto kërcënime seriozisht. But others, just as devastating threats, need to be taken seriously as a nation as well. Por patjetër që gjitha këto kërcënime duhen marrë seriozisht. Nothing is more important than protecting our families. Por asnjë gjë, pavarësisht të gjithave, asnjë gjë nuk ka më të rëndësishme se sa të mbrojmë familjen tonë. There are forces in this world that seek to weaken the family structure, Ka forca në këtë botë që kërkojnë ta dobësojnë strukturën e familjes, diminish its importance, që ta ulin dhe ta zbejnë atë rëndësinë e saj, and silence voices of dissent. dhe ta ulin zërin e asaj që kërkon të flasë. I applaud the pro-family convention Unë jam këtu dhe duar trokas këtë konvent, Akil and Linda Pano, Akil dhe Linda Pano, the pro-family coalition, yes, koalicionin pro familjes dhe jetës in the assembly, në këtë asamble, and everyone here today for standing for what is best, dhe se cilin për jush këtu sot që qëndroni për atë që është më e mira, right, është e drejtë, and good është e mirë for families and children. për familjen dhe për fëmijët. As the pro-family leaders in this country, Si drejtuesa të pro familjes në këtë kombë, you are the sentinels keeping watch over the vulnerable, ju jeni rojtarët që ruani ata që janë vulnerabël protecting them from policies that would harm them dhe I mbroni ata nga politikat që do t'i dëmtojnë and undermine the country's future. dhe do ta cedojnë të ardhmen e kombit. I applaud your courage. Unë duar trokas kurajon tuaj. I applaud your conviction. Unë duar trokas bindjet tuaja. I applaud your commitment. Unë duar trokas për kushtimin tuaj. As the former chair of the House Values Action Team in Congress, Si kryetare e grupit parlamentar të familjes në Kongres, I know the challenges you are facing, unë I di sfidat që ju përballeni. and I have fought many of the same battles in America. Dhe unë kam luftuar shumë nga betejat që ju po luftoni tani në Amerikë. I am honored to be here today to address you, the champions of the family in Albania. Jam e lumtur që kam mundësi dhe e nderuar që kam mundësi t'ju drejtohem juve, kampionëve të familjes në Shqipëri. I want to encourage you to continue fighting for the family Unë dua t'ju inkurajoj që të vazhdoni të qëndroni për familjen and specifically protect 3 specific pillars dhe në mënyrë të veçantë mbroni 3 shtylla kryesore that uphold a strong and healthy family: që mbajnë një familje të fortë edhe të shëndetshme. marriage, Martesën, parental rights, të drejtat e prindërve and faith. dhe besimin. First, protect marriage. Së pari mbroni martesën.
Marriage as we know it is under attack. Martesa siç ne e njohim është në sulm. There are those who would want to render it meaningless, Ka zëra që duan që ta bëjnë martesën pa kuptim, discarding the time-tested and true definition of marriage pavarësisht testeve të kohës për kufizimin e vërtetë të martesës, in lieu of any relationship where there is merely në dritën e çdo marrëdhënie self-professed love and consent. ka dashuri të vetshpallur dhe dakordsi. This has huge ramifications and should be rejected. Kjo duhet të refuzohet. The good news is that while being challenged, Lajmi i mirë është që ndërsa jemi duke u sfiduar, family values are not lost in America or here in Albania. vlerat e familjes nuk kanë humbur në Amerikë apo këtu në Shqipëri. What you see on TV and in movies coming from Hollywood is not what a typical American family is like. Çfarë ju shikoni në televizor apo në Hollywood nuk është një familje tipike shqiptare, amerikane, më falni. As shqiptare. I am a Christian and I can tell you that a typical Christian American family consists of a dad and a mom and their children. Unë jam një krishter dhe dua t'ju them ju që një familje tipike në Amerikë konsiston në mamin, babin dhe fëmijët. A typical Muslim American family consists of a dad and a mom and their children. Dhe një familje tipike muslimane në Amerikë ka mamin, babin dhe fëmijët. A typical Jewish American family consists of a dad and a mom and their children. Dhe një familje hebreje në Amerikë ka mamin, babin dhe fëmijët. Even a typical non-religious American family consists of a dad and a mom and children. Edhe një familje jo besimtare që nuk beson fare në Amerikë ka mamin, babin dhe fëmijët. Other variations portrayed on TV exist but are not the norm. Variantet e tjera që ju shikoni në televizion ekzistojnë, por nuk janë norm, nuk është normalja. Not all America is woke. Nuk është e gjithë Amerika woke. A vocal minority has prevailed in court. Një minorancë e zhurmshme ja ka dalë, but not in the hearts and minds of average Americans. Ja ka dalë me ligjin, por jo në zemrat edhe në mendjet e amerikanëve. We still value the time-honored traditional family. Ne vazhdojmë ta nderojmë familjen tradicionale. And I know you do too. Dhe unë e di që shqiptarët e duan gjithashtu. Thank you for fighting to protect traditional families. Faleminderit që qëndroni dhe mbroni familjen tradicionale shqiptare. I know it is not easy, but Unë e di që nuk është e lehtë. despite the loud voices and financial incentives, Pavarësisht nga zërat e zhurmshëm dhe investimin financiar, there are many reasons to protect traditional marriage as the standard in this land. ka shumë arsye pse duhet ta mbroni martesën tradicionale si standard në këtë vend. Traditional marriage needs to be protected and preserved for at least 3 reasons. Ka 3 arsye të paktën që ju duhet qëndroni për ta mbrojtur martesën. First of all, Së pari, children do best raised at a home with their mom and dad. fëmijët ja dalin më mirë kur kanë në shtëpi mamin dhe babin, të rritur në shtëpi me mamin dhe babin. When compared to children of non-married parents, children of married parents Kur krahasohen me fëmijët që ja rritur nga prindër të pamartuar, fëmijët që rriten me prindër të martuar në shtëpi, are less likely to be abused, neglected, or aborted. I kanë shanset më të vogla që të jenë të neglizhuar dhe të abuzuar. Spend more time with their fathers and receive more affection from them. Dhe ata që shpenzojnë kohë me baballarët e tyre dhe marrin më shumë dashuri nga babai, Do better economically, ja dalin më mirë ekonomikisht. have better physical health, and increased life expectancy. Kanë shëndet fizik më të mirë dhe kanë jetëgjatësi të pritshme më të gjatë. Are less likely to be emotional or have behavior problems. Dhe janë më pak të kërcënuar nga problemet të shëndetit emocional
and engage in fewer risky behaviors like substance abuse. Dhe janë më pak të destinuar që të jenë të varur nga varësi të ndryshme. Are less likely to divorce as adults Kanë më pak shanse të divorcohen and experience a lower rate of sexually transmitted diseases. dhe kanë më pak shanse të sëmundjeve të transmetueshme seksualisht. On the other hand, Nga ana tjetër, same-sex marriage results in alarming negative consequences. Martesat brenda të njëjtës gjini kanë konsekuenca të alarmuese. Studies have shown that children raised by same-sex parents Studimet kanë treguar që fëmijët e rritur nga prindrit e të njëjtës gjini are more likely to require more mental health therapy, kanë nevojë për më shumë terapi për shëndetin mendor, be sexually molested, janë të abuzuar seksualisht, drink to get drunk, pinë që të dehen, have lower income levels, kanë më pak të ardhura financiare, contract sexually transmitted diseases, kanë sëmundje seksualisht të transmetueshme and smoke tobacco and marijuana. dhe pinë cigare dhe marijuanë. Natural marriage is best for kids not only because of these statistics, Martesa natyrale është më e mirë për fëmijët, jo vetëm për shkak të këtyre statistikave, but because every child deserves a mom and a dad. po për shkak se çdo fëmijë ka nevojë për një mami dhe një babi. Same-sex marriage forever deprives a child of that special and needed relationship. Martesa brenda të njëjtës gjini e privon një fëmijë nga e pasura të dy prindërve. Two dads cannot make up for the absence of a mom. Dy baballar nuk e zvendçojnë dot nënën. Two moms cannot make up for the absence of a dad. Dy nëna nuk e zvendçojnë dot babain. Both are needed Të dy janë të domosdoshëm and contribute to their child's upbringing in unique and irreplaceable way. dhe të dy kontribojnë në rritjen e fëmijës në mënyrë unike dhe të pazvendësueshme. Only traditional marriage provides this. Vetëm martesa tradicionale e siguron këtë të drejtë për fëmijët. People know this intuitively, Njerëzit e dinë këtë në mënyrë intuitive, yet a minority of powerful voices po sërish minoriteti me një zë të lartë want to advance this cause anyway, which leads me to believe duan që të avancojnë këtë kauzë pavarësisht konsekuencave. the call for same-sex marriage is more about the wants of adults rather than the needs of children. Dhe kjo më bën mua të besoj që thirrja për martesën brenda së njëjtës gjini ka të bëjë më shumë me dëshirat e të rriturve se sa me nevojën e fëmijëve. A second reason traditional marriage should be preserved Arsyeja e dytë pse është e rëndësishme të ruajmë martesën tradicionale is that traditional marriage protects the freedom of religion and freedom of speech inherent in a free society. Martesa tradicionale ruan lirinë e besimit në një shoqëri të lirë. Sadly, in America, Në mënyrë të trishtueshme në Amerikë, same-sex marriage laws have been used to take to court small business owners. Ligjet për martesën brenda së njëjtës gjini janë përdorur për të çuar në gjyq pronar të bizneseve të vogla, Whose faith and conscience do not support same-sex unions. besimi të cilëve dhe ndërgjegja e të cilëve nuk e mbështet dot këtë martesën brenda së njëjtës gjini. A cake baker who refused to make a wedding cake for a same-sex wedding Një person që kishte një pastiqeri dhe refuzoi të bënte një tort për martesën brenda së njëjtës gjini të një çifti, was sued, fined, and had to shut down her business. u gjobit, u dënua dhe u detyrua të mbyllte biznesin. Photographers have been fined thousands of dollars Fotografët janë gjobitur me mijëra dollar for politely declining to photograph a same-sex commitment ceremony. sepse në mënyrë me mirësjellje kanë refuzuar që të shkojnë të bëjnë fotografitë e dasmave brenda së njëjtës gjini. And pastors in Sweden and Canada have been prosecuted Dhe pastorë në Suedi dhe në Kanada janë persekutuar
for speaking out publicly against same-sex marriage based on their reading of Scripture. Për shkak se kanë folur hapur dhe publikisht në lidhje me martesat brenda të njëjtës gjini, sipas besimit të tyre. This is wrong. Kjo është gabim. No one should be forced to violate their faith or their conscience because of a government law. Askush nuk duhet të detyrohet që të kapërcej dhe të dhunoj besimin apo ndërgjegjen e vet për shkak të disa ligjeve që janë vendosur. Yeah. A third reason traditional marriage should be preserved. Arsyeja e tretë pse martesa duhet të ruhet, The traditional marriage prevents the erosion of the meaning of marriage. sepse martesa tradicionale ruan kuptimin e vërtet të martesës dhe nuk e lejon erozionin e kuptimit të martesës. And defends against additional unhealthy consequences. Dhe mbron ndaj konsekuencave të tjera të pashëndetshme. Several years after the Netherlands legalized same-sex marriages, Disa vite mbasi Hollanda legalizoi martesën brenda së njëjtës gjini, Dutch researchers studied the impact on society. Kërkuesit ose studiuesit holandez studiuan impaktin që kjo pati. They found that the Dutch increasingly regard marriage as no longer relevant. Tani holandezët, ata gjetën që holandezët nuk e konsiderojnë më martesën si shumë të nevojshme, Because marriage no longer is connected to parenthood. sepse martesa nuk lidhet më me prindërimin. In America, after legalizing same-sex marriage, Në Amerikë, mbasi u legalizua martesa brenda së njëjtës gjini, there have been unforeseen consequences, ka pasur konsekuenca të parashikuara, such as calls to sanction other forms of relationships as marriage. siç ka forma të tjera të marrëdhënieve përveç martesës. For example, in October of last year, Për shembull në tetor të vitit të kaluar, a New York City judge ruled that a polyamorous union was entitled to the same legal protections as a two-person relationship. Një gjykatës në Amerikë vendosi që një marrëdhënie poliamorine i kishte të njëjtat të drejta, domethënë në një marrëdhënie ka më shumë se sa 2 partner, kishte të njëjtat të drejta si çdo marrëdhënie tjetër. This is spurring calls for group marriage. Kjo është dera që hapet për martesa në grup. If the only qualifier for the benefits of a lawful marriage is the consent of people, Në qoftë se i vetmi kualifikim për një martesë është dakordësia e njerëzve, and a claim of love, then where does it stop? edhe shpallja e dashurisë, atëre ku ndalon? What other forms of relationships will not claim the right to legal benefits of marriage? Çfarë marrëdhënies të tjera nuk do të kërkojnë të drejtat pastaj për një martesë të tillë. I don't want to find out. Nuk dua as ta mendoj se çfarë mund të jetë. God knew what he was doing when he created marriage as the union of one man and one woman. Perëndia e dinte se çfarë bëri dhe çfarë mendoi kur krijoi martesën midis një burri dhe një gruaje. Governments, civilizations, and humanity have recognized the wisdom of this truth for millennia. Qeveritë dhe civilizimet e kanë pranuar urtësinë e kësaj të vërtete. It takes wise and courageous defenders of the family to recognize this and to stand firm. Duhet kurajoja edhe urtësia e njerëzve të guximshëm për të qëndruar për këtë të vërtetë. I applaud each of you for what you are doing to push back the forces. Unë dua t'ju duartrokas të gjithë juve që po qëndroni për t'i mbrapsur këto forca që kërkojnë të shkatrojnë familjen tradicionale. The forces that would destroy this foundational pillar of strong families. Forca që kërkojnë të shkatrojnë themelin edhe shtyllat e martesave të forta. By defending traditional marriage, you're not only protecting children but also safeguarding parental rights. Ju nuk po mbroni vetëm fëmijët duke mbrojtur martesën, por gjithashtu të drejtën e prindërve. Parents are the best and should be the final arbiters of what is best and right for their children. Prindrit janë më të mirët dhe duhet ta kenë ata të drejtën për të vendosur cila është gjëja më e mirë për fëmijët e tyre.
whether that's in education or anything. Kjo ka të bëjë me edukimin apo me çdo gjë tjetër. Sadly, parents lose control over what is taught to their children at school if same-sex marriage is approved. Duhet ta dini që prindit do të humbasin kontrollin mbi fëmijët e tyre në rast se mësimi në përshkolla mbi martesën brenda të njëjtës gjini do të lejohet. This has happened in America. Kjo ka ndodhur në Amerikë. Courts have ruled that parents cannot stop the indoctrination of their children in schools. Gjykatat kanë vendosur që prindrit nuk mund të ndalojnë më mësimin e këtyre gjërave në përshkolla. They cannot opt out of having their children read books approving the gay lifestyle. Dhe prindrit nuk kanë më fuqi dhe nuk kanë më zë të ndalojnë tek fëmijët e tyre këto lloj mësimesh. Nor prohibit the prohibition of homosexuality in school settings. Edhe nuk e ndalojnë dot as jo vetëm mësimin, po dhe praktikimin e këtyre gjërave. But it doesn't stop with education relating to marriage. Por nuk ndalon vetëm me edukimin për sa i përket martesës. It extends to something fundamental and sacred, who we are as a person. Vazhdon me identitetin, kush ne jemi si persona. Activists are trying to erase gender and tell children they can choose their sex. Aktivistët kanë filluar të merren me fëmijët dhe të fshin gjinin dhe njeriu vetë mund të vendosi se çfarë gjinie është. As a former teacher, this is grievous to me. Si mësuese, kjo është një gjë shumë e rëndë për mua. Curriculum is being pushed in schools that teach children Kurrikula janë vendosur në shkolla që ju mësojnë fëmijëve as young as kindergarten that gender is fluid. Që në kopësht që gjinia është fluide, do të thënë që mund të ndryshojë. And they can identify as either a boy or a girl. Dhe ata mund ta zgjedhin vetë dhe mund të identifikohen si djalë apo si vajzë. And everyone else has to accept their decision. Dhe çdo njeri tjetër duhet të pranojë vendimin e tij. This philosophy is causing stunning and devastating consequences. Kjo filozofi ka pasoja të tmerrshme. Biological males who identify as females Burrat biologjik që identifikohen si gra are being allowed to play in girls' sports. Janë lejuar të luajnë në lojrat në sportet e vajzave. As a result, males are denying girls the medals, Si rezultat, burrat po I marrin medaljet gocave championships, dhe nuk fitojnë dot më. and scholarship opportunities. Dhe gjithashtu rightfully due them. mundësinë për bursa. Bathrooms are now gender neutral in many schools, Tualetet janë me gjini neutrale tani në përshkolla, allowing biological males to use girls' restrooms, threatening their safety and privacy. duke lejuar burrat biologjik të përdorin tualetet të njëjta tualete me vajzat dhe duke I vënë vajzat në rrezik. And courts have taken away a parent's legal custody of their child Dhe gjyqet e kanë marrë të drejtën e prindërimit të fëmijëve when they did not support their child's sex change operation. kur prindrit nuk I suportuan ndryshimin e gjinisë së fëmijës së tyre. This is not right. Kjo nuk është e drejtë. Adopting the myth of gender fluidity defies common sense. Nuk ka doktrina e gjinisë fluide nuk ka sens. Discriminates against biological females, Kjo është diskriminuese ndaj vajzave threatens the efficacy of women's sports, dhe I riskon ato në të gjitha sportet indoctrinates children into believing a lie, dhe indoktrinon fëmijët në të besimin e gënjeshtrave. endangers children by allowing medical procedures that permanently change their anatomy, Dhe I rrezikon fëmijët duke I futur ato në procedura mjekësore që nuk janë më të kthyeshme and tramples on parental rights. dhe cënon të drejtën e prindërve. The truth is there are only two genders, male and female. E vërteta është që ka vetëm dy gjini, burr edhe gruaja, mashkull dhe femër.
The vast majority of Americans know this and hold to this truth. Dhe shumica e amerikanëve din këtë dhe qëndrojnë për këtë të vërtetë. Champions for the family in America are fighting this movement in courts. Kampionët për familje në Amerikë po luftojnë në përgjyqje për të drejta të tilla. And we are seeing some progress reversing these trends. Dhe ne kemi filluar të bëjmë progres për ta kthyer mbrapsht këtë lloj trendi. But you have an opportunity to stop this cancer before it starts here. Por ju keni mundësinë të ndaloni këtë kancer përpara se të progresojë. Hold strong. Qëndroni fort. Do not give in to the pressure of a few. Mos ju jepni presionit të minorancës. You can and will prevail if you stand together. Ju mundeni dhe do t'ja dilni nëse qëndroni së bashku. And continue to teach children the truth. Dhe vazhdoni të mësoni fëmijëve të vërtetën. Protect parental rights. Mbrojni të drejtat e prindërve. Lastly, I encourage you to protect faith. E së fundmi, unë dua t'ju inkurajoj të mbroni besimin. Faith undergirds our family values. Besimi është themeli që mban vlerat e familjes tonë. It provides meaning and direction to each family member individually. I jep kuptim dhe drejtim në çdo familje në mënyrë kolektive dhe individuale. Faith speaks to who we are. Besimi flet për atë që ne jemi. Provides the answer for why we are here. Dhe na siguron përgjigjet pse jemi këtu. And directs us to what gives us hope. Dhe na drejton tek ajo që na jep shpresën. America was built on what our country's founders call the truth in the Declaration of Independence. Amerika u ndërtua mbi atë që etrit tan themeluese quajnë të vërtetë në deklaratën e pavarësisë. Which stated all men are created equal. Të gjithë njerëzit janë krijuar në mënyrë të barabartë. That we are endowed by our Creator with certain unalienable rights. Dhe ne jemi të pajisur nga krijuesi ynë me një paketë të drejtash. Among them are life, liberty, and the pursuit of happiness. Me të drejtën, lirinë edhe kërkimin e lumturisë. Our rights come from our Creator God, not from men. Të drejtat tona vijnë nga krijuesi ynë, nga Perëndia, jo nga njeriu. This acknowledgement of God makes all the difference in American policy and American life. Pranimi I Perëndisë bën ndryshimin në jetën e Amerikës dhe në jetën e individëve. It recognizes that government is not the supreme power. Kjo pranon që qeveritë nuk janë forcat supreme. Ultimately, we, the people, are answerable to our Creator. Ne njerëzit jemi përgjegjës përpara krijuesit ton, who loves us and wants the best for us. I cili na do dhe do më të mirën për ne. That inspires us to live a life that is honorable. Dhe kjo na frymëzon që të jetojmë një jetë që është me nder. Treating our fellow man as brother and sister rather than adversary. Duke I trajtuar burrat dhe gratë të afërmit tan si vëllezërit dhe motrat dhe jo si kundërshtarët tan. The right to believe in God must be protected. E drejta për të besuar tek Zoti duhet të mbrohet. I became a Christian when I was 9 years old. Unë jam bërë krishter kur isha 9 vjeç. I realized I was selfish. Unë kuptova që isha egoiste, sinful, mëkatare, and separated from the God who loved me and made me. Dhe ndar nga Zoti që më deshi dhe më bëri. I recognized and accept the truth. Unë e kuptova dhe pranova të vërtetën. That God had made a way for me to know him. Që Zoti kishte bërë një rrugë për mua për ta njohur atë. To be forgiven by him. Që të mund të falesha prej tij. And to have a personal relationship with him. Dhe të kisha një marrëdhënie personale me të. When he sent his son Jesus to earth. Kur ai dërgoi birin e tij Krishtin në tokë. Took my sins and punishment upon himself. Që mori mëkatin dhe ndëshkimin mbi veten e vet. Died upon a cross. Vdiqi mbi kryq. And 3 days later was raised back to life. Dhe 3 ditë më vonë u ringjall. All I needed to do was believe this. Gjithçka që unë doja të bëja ishte ta besoja këtë gjë. And ask him to forgive me and be the Lord of my life. Dhe ti kërkoja atij të më falte dhe të ishte Zoti I jetës time. I did this and I'm so thankful for the personal relationship that I now have with God. E bëra këtë gjë dhe jam I mirënjohës Zotit për marrëdhënien personale që kam tani me të. He has given me peace, Ai më ka dhënë paqe, joy, gëzim, courage, kurajo, and favor, making all the difference in my life. Dhe favor që ka bërë ndryshimin në jetën time.
I'm thankful I can share my faith Ja. openly in America Jam e lumtur që mund të ndaj besimin tim hapur në Amerikë and with you here today. dhe me juve sot. While I and many others in America are Christians, Ndërsa shumë në Amerikë janë të krishterë, we respect other religions ne respektojmë fetë e tjera and defend everyone's rights to their beliefs. dhe mbrojmë të drejtën e të tjerëve për besimin e tyre. I'm glad you feel the same way here. Unë jam I lumtur që ju ndjeni kështu në këtë njëjtë mënyrë këtu në Shqipëri. You have led the way in this regard. Ju e keni hapur rrugën në këtë mënyrë. The way Albanian families protected and saved Jewish families during the Holocaust Në mënyrën se si shqiptarët kanë mbrojtur hebrejt gjatë Holokaustit. at the risk of your own lives is known around the world. Duke rrezikuar jetën tuaj, kjo është e njohur në gjithë botën. Thank you for showing us how to love your neighbor regardless of the religion and beliefs. Faleminderit që na keni treguar ne se si ta duam të afërmin ton pavarësisht besimit fetar. Your actions demonstrate how faith is not only important to individuals but impacts nations. Besimi nuk është I rëndësishëm vetëm për individin, por impakton kombin. So in closing, I want to commend you again. Duke mbyllur, dua t'ju them sërisht, Unlike many other countries, you are on the right track. si pak kombe në botë sot, ju jeni në drejtimin e dur. Your attendance today and your actions standing for what is right in the assembly Qëndresa juaj sot në këtë asamble për atë që është e drejtë demonstrate your commitment to the family. demonstron përkushtimin tuaj ndaj familjes. Keep up the good work protecting and defending marriage, parents, and faith. Vazhdoni të mbështesni dhe të punoni për të qëndruar për martesën, familjen dhe besimin. You are making a difference and future generations will thank you. Ju po bëni ndryshimin dhe gjeneratat që do të vinë do t'ju falenderojnë. It is truly an honor to spend time with you. Është një nder I vërtet që po shpenzoj kohë me ju. Rest assured, you are not alone. Dua të dini që nuk jeni vetëm. You have many friends around the world who support you, including me. Keni shumë miq në botë që ju mbështesin duke më përfshirë dhe mua. Unë ju jap besën that I will always stand with you. Unë ju jap besën time që do të qëndroj gjithmonë me shqiptarët. Be encouraged. Inkurajoni Zoti ju be bekoft. Zoti ju bekoft shumë. Faleminderit. Faleminderit.